محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول عز وجل في آية أخرى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول عز من قائل في آية أخرى مخبرا وآمرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. الحمد لله، الحمد لله për mirësit që na i ka dhënë. Elhamdulillah për mirësinë e imanit, et islamit, për mirësinë e përjetimit Ramazanit, që i lutëm Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu që mu edhe ju, prendve të mi edhe prendve të tuj, vlezënve edhe motrave të mija edhe të juft, bashorteve tona edhe evladve tonë, dashamir tonë të ne i ketë pranu, Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu. Sepse pejgamberi alayhi salatu wa salam në një hadith kudsi ka kallëzu që Allahu ka thënë: ene ende dhenni abdi bi, ka ardhë një rivajet tjetër: feljedhun bi abdi ma jesha. Thot që unë, ka thënë Allahu Gjellëshanuhu në këtë hadith kudsi, unë jam për robin tem si që me ndonë aj për mu. Në qofë se me ndonë se e kam pranu Ramazanin, e kam shkru prej gjenet live, e kam pështu prej zjarëmit gjenemit, ashtu qoftë. Në qofë se me ndonë keqë për mu, atëhera zëtë në arrui prej të keqës, ja Rabbel Alemin. Vlezën dashtën, me të vërtet Allahu me mshirën e ti, na merë ne se ropë të ti prej një sezonit së vapeve në sezonin tjetër. Por Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu në Korani Kerim ka thanë gjithashto: wala in shakertum le eziden në kum, kush më falenderon jashtaj. E tash ne na ka hije si besimtar të mirës dhe devoqëm si kur se tha dhe hoxha, të shtojmë këtë falenderim, të falenderojmë Allahun që na e mundësaj me përjetu Ramazanin, e me e gëzu bajramin, e i lutëna që shumë Ramazana edhe bajrama tjerë të na mundësojnë me i përjetu e me dalë të fitum si që ka hije muslimanve. E tash jena në gjendjen apo nëse në periudhën e falenderimit. Aisha radiallahu ta'ala anha i ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, kur e ka patu falë gjithë natën, sa janë aj kam të tija të ndeshme, tha u i dërgumi Zotit: po ty ati ka falë bre Allahu kretë gjinohet, para dhe mra, po që ka të dush? Tha u i Aisha: me që ma ka dhonë këtë mundësi, e fela e kunu abden shakura, a mësta falenderaj Allahun Gjellëshanuhu, subhanallah, kur aj gjennet linë tokë, para se me taku Allahun, e ka qujtë vedin të obligum me falenderu për krejtë mirësit, e na si pasus ti, na si që pretendojmë se edona Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, asna ka hije me falenderu për krejtë mirat që na i ka dhanë, edhe për mirësin e Ramazanit. E tash hoqë, mas Ramazanit, që ka me bo? Dhe zëndashtën, mas Ramazanit, 2-3 gjanat vogla me i pas parasysh, që me të majt aj lezeti, aj knajtësia, të cilën e kena përjetu në Ramazan. E muslimanit i ka hije me kenë lidhjet vazhdushme me Allahun Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu, si kur se ka thonë pejgamberi alehi salatu vë selam, kur e kanë pyt cila punë është ma e dashtën të Zoti,
ka thonë ajo e vazhdushmja edhe në qofë se është pak. Qa kena bo në Ramazan, kena falë teravija dhe namaz natët. Mos e falë ka 20 vlo, ka 2 rekat, gjdo nata ma. Kena agjeru ta në Ramazanin, o vlo vesht hanë tajte, ose 3 ditë të mesit muhit. Kena lonë, sa da ka me gjithë shpirt, o vlo vesht ka pak. Pra e rëndësishme me ken e vazhdushme. Kena ledzu shumë Koran, mos me enal Koran. E une për vedi edhe për ju, kam përgatit disa projekte të vogla të cilat nuk lypin shumë mund prej nesh për mas Ramazanit, të cilin shprejtsoj të Allahu Gjellëshanuhu vë Gjellë Gjellaluhu të ne lecojnë, të praktikojmë e të afrohen amete. Kush me ndonë se i badeti edhe kretë puna me Allahun, në këtë dynja u kry vetëm me namaz dhe me zeqat, edhe me haqë, edhe me Ramazan e ka gabim. Përveç këtyne nuk është arritja apo sekreti i suksesit vetëm mu falë. Por se kretë burnia, e kretë islam dheku, e kretë mirësia, është mes namazëve që shëki lidhjen me Allahun edhe lidhjen me robë të Allahut Gjellëshanuhu vë Gjellë Gjellaluhu. Kretë burnia edhe musliman dheku është para Ramazanit, edhe në Ramazan, edhe mas Ramazanit që shëki lidhjen me Allahun edhe me robë të ti, edhe para zëqatit, edhe para haqjit, edhe në haqj, edhe mas haqjit. Kretë kjo është sekreti i suksesit, Allahu na mund coftë me kënë suksesshëm edhe me fitu kënajsin e ti. Pra ne kush dënë me kënë i suksesshëm, mes namazëve nuk e idhënon Allahu. Bahet se ata njerëzit të cilët janë me djetë, thëtë unë nuk i ha amëlcinat se jam me djetë, nuk e tepraj me mishin se jam me djetë. Kështu i kohi e muslimanit me jetu me djetë gjithmonë, tonë jetën e ti ndaj gjënaheve, nuk qyri haram se jam me djetë, nuk qyri Allahu. Nuk e ha haramin se jam me djetë, nuk e idhnoj prindin se Allahu idhnohet qovë se unë e idhnoj nanën edhe babën. Nuk i bëj zullum vlas edhe motrës me ahangër haku nëse pasunin. Nuk i dhnohet me hoxhin, hoxha nuk i dhnohet me gjematin. Nuk i bëj zullum bashortës të shpia, nuk i bëj zullum e vladve të mos majtë drejtsin me stëne. Pra kjo është sekreti i suksesit edhe i lumëturis të robit të Allahut, Allahu na bëhë për tyne, ja Rabbel Alemin. Allahu, qofë se e keni vure, e kush është maj vjetër se unë, po ka dhe matri se unë që kanë edhe eksperiencë edhe dije ma shumë, e ki vure babën, kur ja dënë edhe ja respekton e vladin, thetë vallahi, i dalon njerëzit, ky po ma dënë e vladin bre hoxha dhe shpirti ma dënë me i respektu ma shumë. E Allahu Gjellëshanuhu vë Gjellë Gjellaluhu në nuk e krahasojmë robin me Zotin, po Allahu i dënë ata robë, të cilit i mshirojnë robë të Allahu Gjellëshanuhu vë Gjellë Gjellaluhu. Allahu në kamësu për mes pejgamberit alihi salatu vë selam, ku ka thënë rrahimu në jërhamuhumur rrahman, ata që janë të mshirëshëm, i mshirën, Allahu Gjellëshanuhu, vesh njerëzit o Allah, jo, vetëm besimtar të Allah, vetëm besimtar të Muhammed, sallallahu aleyhi wasallam, jo, Allahu ka thonë, men irham men fil ardi, jërhamukum men fil sema. Mshirej ato që janë tokë, njerëzit, besimtar, jo besimtar, kafshët. Pejgamberi aleyhi salatu wasallam, na kam su që është haram hajvanit me jamshu në ftyrë. Qka menon për ato musliman shqiptar që jam shon e vladit, jam shon gruz, pa këtë rovimet? A është i dashtën edhe i rëndësishëm të zotë i gjithësis, nuk besaj. Allahu na faltë edhe na përmirsoft, ja Rabbel Alemin. Vlezën dashtën, i kohi e muslimanit me usjel mirë me robë të Allahut, e kush është meritor ma shumë se nana edhe baba me usjel mirë me te. Allahu i mëshiroft ata që si kanë, dhima të na është e malë, e Allahu na i rujt nga që i kena, e na baf të vlatë hajrit, ja Rabbel Alemin, e na baf me fitu kënajsin e Allahut për mes kënajsis të me. Allahu gjëllë, pejgamberi alihi salatu vë selam, ka thënë, rida rabbi, fi rida lualidin, kush e knaq prindin, e ka knaq Allahun, shka i bjend kundër tën, kush e ka ilnu prindin, e ka ilnu Allahun, po vallahi prindit me një fjallja bën qefin, me një fjallja prish qefin. Amanet pash hatrin e Zotit, mëse i lënoni nanën edhe babën. Unë e du me amësu një sekret, po sekreti është vetë për ato që se din, ato që e din, ja ushtovë Zotit dijen. Haku i babës është ma i rëndë edhe peshon ma shumë të Allahu se haku i nanës.
Nëna ka nevoj me dasht ma shumë, ka nevoj me përkrah ma shumë, ka nevoj me usjel butë dhe mirë ndajsoj ma shumë. Pse? Se në islam të në shqiptartë jetim quhet kush se ka nanën, a me islam jetim quhet kush se ka babën. Pse? Se baba ka hakun më të malë të Allahu, Gjellëshanu, keni frikë hakun e babës. Edhe të nanës, e në nanën du në ma shumë me afrone, respektone, tri herë a ma dhe babën mos me e harru. Dhe zëndashtën, Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu idhnohet edhe me ata që i trajtojnë keq kafshët. Kret në edhi në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wa salam, kur i kanë thënë oj dërguami i Zotit, një prej grave të sahabijateve, ku ti sallallahu alaihi wa sallam, çka ka thonë? E falë namaz natët, farzët zvinë shprejhje, të gjitha, po agjeron ditën, po në sadaka sa të dush për vetë zëqatit, po i bën kretë kun të mira, a ma ishte në sharko i shiti, u bën keq njerëzve me goje në saj. Ka thonë, la hajre fiha, hi e finnar. Ska hajnë ta, aja është në gjehnem. La ilaha illallah, kafshën. Me bo sharë njerëzve, po me ilnu nanën dhe babën, po mu ilnu e ka musliman që falet që 20 vjetë e s'flet me vla, e s'flet me motër për një tullë, për një blok, për një metër, këtër më një për një metër tokë, subhanallah. E qkojmë halama, halama keqë, i kanë thonë, pejgamberi alayhi salatu ve selam, në ka kallëzu që Allahu e ka denu një grua cila e ka lidhë në bodrum macën e vetë, asë si kallon me hangër, asë se kallon të lirë me hangër. E ka dënu me zjarë Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjellaluhu. Pra dhe kafshët janë të rëndësishme. Gjdo krijesa Allahu të është të rëndësishme në me pasë mshirë për te. E të partë janë nana me babën, bashortja me vladin, e hoxha me gjematin, e mësusi me nëzancin, e pronari me punëtorit. Qysh guzon një pronar, në bëzeqate, në pëse daka janë hakun punëtorit. Qka me ndane që i pranohet? E gjithë në edhim që Allahu Gjellëshanuhu në ka kallëzu Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallem që një gru e cila shqit të nderin e saj, vetëm pse i ka dhan qenit uj me pi, Zoti unë në rofë, ja ka dhan Allahu Gjellëshanuhu. Djetarë thojnë pse, se ajo ka kene sinqert në dimen që ja ka dhan e saj kafshe, se në shkretim se ka pa kërkosh përveç Allahu. Qashtu bëjmë në Ramazan, e o vlaj dashtu, se duhet në sjadhë në ndjashtë Ramazanit, o të muslimanë. Që me t'i padhan miliona euro me thonë 2 minuta, 5 minuta, para iftarit pije ben i pikuj. Qa thotë muslimani mirë, thotë jo vallohi, nuk e pi pse se s'ka ardhë urdhni prej lartë. Po jashtë Ramazanit, a thu ka ardhë urdhni prej lartë me i këqyrë gratë huja? A thu ka ardhë urdhni prej lartë me hangër hakun e punëtorit? A thu ka ardhë urë një pej lartë me fjetin sabah edhe unë edhe mos me e falë sabahin. O burë, Zoti Ramazanit është edhe Zoti i mujve tjerë. Allahu ka thonë, fa abud rabbeke, hëtta jeti e kel jakin. A dhuroja Allahun derin bajram, jo vallahi. A dhuroja Allahun sa të kish jetë me jetu dertja, dersa ta dërzash edhe frymën e fundit. E për mos mos gatë ma shumë letë kthehen ato projektet të cilat e kom zgjallë për vete edhe për ju, nuk është e thonën me i bakret. Zgjallë o vla një ose dy edhe derin bajram tjetër në pja fjallën vedit, para vedit, Zotit, që të punë bre kam me i bo. Inshallah, e kur të vinë Ramazani tjetër keme kanë pak ma burri mirë se sa që e kanë inshallah këtë Ramazan. E para vlezën, kur e kanë pytë pejgamberin alej salatu dhe selam, edhe i kanë thonë cila pun e dënë Allahu ma shumë. Prej shumë punve, ka thonë, sururun të dhiluhu fi kalbil muslim, me e gzu dikan për muslimanve. Për nanën e babë musliman, vallahi, billahi, tallahi, i kena. Po pasha Allahun që është një, edhe mos qoshin musliman, edhe mos qoshin që falin namaz. Vallahi, billahi, as unë, as ti sena matë mirë se Musa, alehi, salatu e salam, e as baba që nuk falit nuk oma i zi se Firauni. E Allahu i ka thënë, o Musa, ka dalë butë me i folë me e marë me të mirë Firaunin. Po asë vlavi jëtë bre që jëtë gjënatë qarë, nuk asë si Firaunin. Po asë shoku jëtë, po asë e vladi jëtë, po asë kur kush keshim shirëshëm. E projekti i parë i cili nuk lypë pasha Allahin asë një tro hargjimit për denarve, është me i busqesh dikuj. A nana e baba janë ma meritor, e bashortja, e bashorti, e vladi, e vlau, e motra janë ma meritor, se na kretë me vdo vlazni, rak, e qafu, e knaqë, e qështë i vla musliman, e bojmë zhurmë gjami, e kujistë këm pa që tha, a vlazë dë vetë,
aset hen shtëpi mrrëlshëm. O vëlla, nuk u marrë me desh dhon pak me t'i pa gruaja, fëmia, me t'pa. O pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thonë të besumuke fi wajhi akhika sadaka. Me busesh dikuj vallahi është sadaka. Fiton sadak pa Allah asnjë tro denarit. Fiton sadak ndaj babës, ndaj nënës, ndaj evladit, ndaj kret aty në që të rrethojnë ty. E sadakaja prej të mirave të saj e para nuk të hargjit. E dyta të kallëzon që ti pithu ati që i busqesh, une pëtë du, une pëtë kam dashamirë zemër shteme. Edhe e treta, sadakaja kallëzon që aj që e ka këtë busqeshje është njëri i mirë, dënë me kanë musliman i mirë. Si shkurt, një tregim që e kallëzojnë hoxhallar të një firmë, në deti atje ku janë marrë me transportin e peshkut e me eksportin e peshkut, i kanë pasë me qindra punëtorë. E njani për këtëne punëtorëve, detyra e ti ishte me nxerë, me rujtë, me përkujdes për frigoriferat që e rujshin tazë peshkun. Edhe një dita i të punu, i mshelet ajo dera frigoriferike dhe me të mërëndë. E i mshon dërës, dërë që vjen koha me shku kretë punëtorë, kur të roja të kalu krejt punëtor të bjenë sy që njani sishte. Pse? Se kësa herë del keme shku në shpi i busqeshën ndaj rojes. Edhe shkon me e lyp e din që qaj i cili është gjithmoni i busqeshën, është e që kujdeset për frigoriferat. E ku shkon të frigoriferat e njënat shkretin, 5 hat, minus 15 grad, a edhe pak me zgat kishte busqeshëja japshta jetën, subhanallah. Pra në qka kif shtirve me hinë gjami i busqeshen, edhe me hoxhen, se nuk është haram me busqeshurës. Po edhe hoxha me hinë i busqeshen, po edhe të shpija, le një gajlit e rrugë, se lodhin e më thetë taqë, busqeshe i bashortës. Valoj nërësh ka me të arqaj edhe maj amel, edhe buka, edhe shumësene. A ma hinë më rolëshem, edhe ato qka ka pas qef me t'i ku ba gadi, ka harru valoj, pse? Se burë edhe gruja ja këqyrin sytë një tjetër, që aty e kanë busqetë, që aty e gjenë lumë të rinë, që aty e kanë të nëjësin, lecionave burë e gruja një tjetërit me hinë gjenët. Martesa o keq kuptu prej një shqiptarëve. Disa kujtojnë që është boks me ushtru, disa kujtojnë se është jo valohi. Martesa është vetëm burë me ndimu grunë e gruja burën me hinë gjenët. Jo murë, vinë shumë njerëz mu bu pajtu të hoxha, pse gruja dhe burri, subhanallah, ju jeni me janë gjitë dore një tjetërit e me hinë gjennet krejt bashkë. Projekti i dytë vlezën dashtën i cili, po ashtu nuk kërkon shumë hargjime, është me përhap selam. Pejgamberi joni dashtën sallallahu aleyhi wasallem, ka thonë nuk besoni, nuk keni me hinë gjennet në qofë se nuk besoni, e nuk keni bebesu në qofë se nuk duheni me zvedit. A do në mi u kalëzu që ka ja ushtan dashnin, thanën, po i dërgu me Allahot. Ufshu selam e bejnëkum, e bebe selam një tjetërit, subhanallah. Qa kena vërë në musliman të hinë gjami edhe këqyrim token, po këqyre më në muslimanin në sy, po ne për mërë selam, se qka do me thonë selam? Selam është emni Allahot, a thojmë namaz, Allahot me entes selam, ti e selam. Ti e që në pache, ti e që në pëmirësi, ti e o Allah që i kitë kretë mirët. Selami është lutje për vllahët tanë, po kur të lutësh për vllahët tanë, me laj këtë lutën për ty. E kur të nëpë selam, subhanallah dhe të sevape, e selamu aleikum, wa rahmetullah 20, wa barakatuhu 30, po 10 musliman vendxami 300, ka shumë nuk i dëna sevape, as kena nevoj për sevape, Allah në bafë për e të në që adin vlerën sevapeve, ja rabbel alemin. Projekti i tjetër vllaj dashtën, qoftë se smunesh 10 a 12 sa i kom zgjallonë dy veç me buzqeshe me dhon selam. Edhe krye din Ramazan tjetër, mos e ndijoj këta tjera që do më thonë unë. Po valla dikush ka qef, ka edhe për ata. Pejgamberi joni dashtën sallallahu alaihi wasallam ka thon el kelimatu tayyiba sadaka. Me thon fjalë të mirë për dikujt. Vallahi kur ta shef dikon të punu, jo më thon mirë e keti, se s'ke dash më shkollu. Po thuj, o Allah i dhash të bereqet, lumëshin durët, diko në gjenë të hangën, më thonë ta dzaftë frymen, po më thonë baftë mirë, Allah. Allah i trujt, e të fërcoft, me a thonë dikuj që mësonë, Allah i dhash sukses, me thonë dikuj që shkon gjami, Allah i tashtoft, ja rabel alemin, dikuj që mësonë Koran, dikuj edhe qovë se për dynja, me thonë me folë mirë, me mësubre me folë mirë, subhanallah, vallaj s'na kushtanë. Pejgamberi joni dashtër sallallahu alaihi wasallam ka thonë men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir فليكن خيرا او ليصمت ai qi beson ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu në ditën e gjykimit ja të flasin hajër
jetë flas, ja mos flasin heq u vlo. Dën e vladit me ja mujtë, se në Shqiptarhania kena qef, nuk kena qef kur kena probleme me gjithë zidhje, po kena qef me gjithë fajtorin edhe me danu, e me unë me thonë që jam burri mirë që zbaj fajkur. Me thonë e vladit gaban, me thonë qëre, djali migjes, ti je i mirë, po ajo maj mirë se ti, o vla, le ti je i mirë, të knaqet qaj, mos ja përmenat tjetërën. Fjala e mirë, bashortës të abjen buken, zotit që për bleft, jo me e gjujtë sahanën për kry. Fjala e mirë, vallahi, billahi, nuk në kushtan. E Allahu ka thanë, vakullu lin nasi husna, edhe flit një mirë, but, amër, bukur me njerëzit, e Ibn Abasi ka thanë, vallahi, edhe jo musliman dhe kom me jo fol mirë, se ka urnë e Allahut. E të izbatu urnët e Allahut, atëherë na fitojmë shumë, inshallah, të Allah. Gjithashtu prej pikave tjerve, me dit me përdor hajgaren, jo me bo hajgare vend edhe pa vend. Një gru ka shku të pejgamberit salatu e salami, ka thonë, a ki pa burrin tem? Ka thonë, qaj që ka të bardhë në syja, po kretë dynjoja ka të bardhë. Kur ka shku e shpitë të burrë, valla pas ke bardha shumë në syja, po kretë dynjoja ka në syja të bardhë. Pra në qofë se s'din me bo hajgare, mëse ofenda diken, mëse mët diken, mëse ja bon kesh dikuj. Pra është e mira me kenë përgzus, s'din me bo hajgare, rre vetëm i busqeshën, mjaftan. Tjetër projekt, ati që e meriton edhe bën punë të mira, me a livdu punën. Qoftë e vladit, vjen e vladit me ty në gjami, mi u kalzu krejt dhe ka ardhë me mu në gjami. Jo, kjo veç një herë ka ardhë, kors po vjen. Po pësa mërë të mirë më dhuje, të keqen mos të qitë preguje që e musliman edhe dënë me kanë burri mirë edhe si do mos mas Ramazanit. Të janë krejt mësime. O vlaj dashtën, prej projekteve tjera, të shkandal rjetet sociale, po që e vra një mesaj ati që janë Shqipni, ati që janë Macedoni, ati që është vlanë që e kënë Amerikë, djallin, motrën, tezën, halën, një selam vre, ashtu me avlad oroja, diku i ka vdek baba, nana, ngoshtoje bëse, vallohi, jak zonë shpirtin. Ashtë burni që na më ba artista në zgjadhjen e mundësive me akzu zemën dikuj, si kur se dim kretë me zgjallu shqimin më të mirë. Ku po hajmë? Filan restorant, valla hoxë ka u shqimin, filan tesha, filan kerë, filan... Po e me gzu me fitu, me gzu Allahun të jakzu rëpë të ti edhe kështu në kena nevoj. Projekt tjetër, vla i dashtën, musliman, është që me ka një thjeshtë. E kush është një thjeshtë? Pejgamberi salatu vë selam, thët, men të vada, lillahi rafaullah. Pra kush është i thjesht, me njerëzit, Allahu ja rrit gradë. Një herë, një kohë, një rakë, se një rakë si kanë vesh gjybet, vetëm hoxhallarët, po edhe njerëzit me pozitë. E njën ja shkel gjybet, dikuj edhe ja ndot pak, ja bon pes. E tha, o, ku përshkan? Tha, s'pom, njef kush jam, apo, vallohet, njef. E kush jam? Tha, fillimi jota është një pik e flisht, zoti underoft. E fundi jota është një kufom që qelbet. E të gjithë jetën ki bojt hanrak me shkun veci me zoti unë roft me elan atje, e ki orë prap mu mush me gjatë hanrak, kjo kush jeti o vlo? Ku fun pasha Allahin edhe e vladi që këtë që më dënë, krejt afrmi të mi, kur deson nuk kam e thonë kush ku a hoxha të allojnë, për ku ashtë gjenaza kanë me më respektu me më thonë arabisht, se ku fun mi bjen shqip. Allahun në boft me më dhjetën me hajrë. Hoxha më ka thonë mos me zgatë shumë, po nëse kom më rakë mingu hoxha lartë. Projekt tjetër është me kanë me falë, në kretë gabojmë, në këna qefë që, a këna qefë që Allahu me në falë, a i në lutë gjithë Ramazanin, o Allah në falë, o Allah po është mëllin të anë, po gabon gruja su banë amë, e këshëllam një fjallë të mirë, ka një herë banë një syqërë, po shatë zotën ti ke më gëzu, po gabon e vladi, mos o merë me detaje, se vallahi ti me ti keqë. Djetarë tojnë, kur vlezdit nërvedi, ma mori ma icën, mi mori patikat, ma mori... Hinë baba mi da, baba ba e ti keqë, e vlatë dalin për jashtë atë u rukët u pusë, vlezën janë, ata vlatë, motër janë, motërat me zvedi, mësë hinë ti me i da, se ti kime mi ti keqë. Mësë hinë me pajtu nanën me e vladin, se duen ma shumë, se zaqë që me nëmë ti. Ti edhe unë gina me me të këqi. Pra nëjna gjysën e gjanave, nisi i qarë, thëtë populli, në veshë shordë, edhe banë brekishës po shefka një herë, se vallahi shpirti jatë kam me pështu. Gjithashtu t'jesh i butë. Pejgamberi jonë i dashtur sallallahu alaihi wasallam na ka mësu, ka thënë Allahu mëshiroft atë njerëz që është i kollajshëm. Edhe kur merr, edhe kur nep, edhe kur blen, edhe kur shet, e me kanë i butë edhe me kanë i mirë. Gjithashtu e dhëta kjo është me u bë mirë njerëzve.
Qa da me thonë me u bo mirë njërzve? Valla e njef diken që kërkon pun, e njef diken që ka nevoj për punëtore, e flet një fjallit mirë. Dikush e ka një qik për fejes, dikush e ka një djallë për fejes. Jo valla po tutna, o burë bën hajrë, ti bën e për hatër të zotit. Diku ja gjen një pun, diku ja gjen një shkollë. A se vap me ndimu njërzit sa të kesh mundësi. E gjithashtu është me u shërby muslimanve. Njëherë Ibn Abbasi radiallahu ta'ala anhu ishte në gjami një tikaf në gjami të pejgamberit. Në qabë janë me 100,000 në gjami të pejgamberit, kretë punë me kanimi, e vjen një anë një gajlegji, bërgjli, i shkatrum në ftyrë, i thetë Ibn Abbasi që ake o vla, thaja kam filani, thaë dhe bërgja dhe ka orë dita me alas, po kam mundësi. Tha unë e po vim e ty, i thane, oj Ibn Abbasi, ku po shkanë më njëri, ti një tikaf je. Pa vallaj e kam një gju pejgamberin alai salatu vesselam. Ku shkon me vllan me akry një gajle që e ka, është më mirë se me bëjë të kafë, jo dhe 30 ditë në gjamin e Muhammed Mustafas, sallallahu aleyhi vësallem. E që akry një gajlen, elhamdulillah, qatë se vape ki. Që si akry një gajlen, qatë se vape fitan. A që akry një gajlen, të forcën zoti me dhanë ditën e gjykimit, me të forcu kam me dhanë gjevap. E kulu kavli hadha, wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'ir al-muslimin. Kërkoni falje Allahut se ai është falës i madh për gabimet tona. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallim ala nabihi alladhi istafa. Detyrën e fundit e kam lënë se kjo don pak më shumë përveç mundit don edhe harxhim. Është me i bo hedije dikuj. Nuk është pa tjetër me bleker 20,000 euro, po një lapt, një parfum, një misfak. Vallaj a këzën zamërën dikuj. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, të hadu, të habu, hedija të ashton dëshni, me zvedit. Për fatkeq sot ka ardhë koha, ju bojmë hedija atyne që kena interes. O vla, bëni hedije rëvvet Allahu Gjelleshanuhu vë Gjellegjelaluhu, e kërkuj ma shumë se nonë sa dhe babës, edhe vlas, edhe motërs, ma e rëndësishëm, është vlau edhe motra se e vladi. Ne kena kuptu senet mrapsht edhe mrapsht për në shkojnë punt, dhe t'i kuptojmë taman që shiko radhit Allahu, Gjelleshanuhu vë Gjellegjelaluhu. Dhe zëmdashtën bini salavat, mi dashtën në tonë zemrave, se kështu na ka urnu Allahu Gjelleshanuhu vë Gjellegjelaluhu, edhe i vetë ka fillu i pari duke thanë, inna Allahe, wa me laiketahu ju sallu në alen nëbi, Ja ejuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Zoti ju nderoft e ju shpërbleft bashkë me ju edhe hoxhën mos harroni. Mas ikindiyet. Në orë para akşamit duaja pranohet, edhe pse është Ramazan. Është pjesa lutën e Zotin, për dynjan të uj, për ahiretin të uj, mëse haroni edhe hoxalart, me na forcu Zotin imanin e besimin edhe me na ashtu dijen, me na i rujt prind, e me na i uzu e vlad, e me na i rujt dashamir toni, a rabbel alemin, inna Allahe ja muru bil adli, wal ihsani, wa itai dhe l'korba, wa enha anil fahshai, wal munkeri, wal bagi, ja idhukum, leallekum të dhekkerun, wa la dhikru Allahi ekbar, wallahu ja'lamu ma të snaun, wa akimi salam. لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله